Vllaznia në 19 do ndeshet me Astanën, kampionin e Kazakistanit në ndeshjen e UEFA Youth League. Ky është verdikti i shortit hedhur me zgjidhjen e sotme në Union të Zvicrës, një kundërshtar i vështirë në pamjet parë, megjithse nuk ka shumë informacion për të. Ekipi i parë i këtij klubi është shumë i njohur dhe ka patur një zuri shumë të mirë në ndeshjet e Ligës së Kampionëve, sepse drejtuesit e klubit kanë bërë një investim shumë të madh. Ky investim përfshin edhe akademinë e tij. Sipas shortit e hedhur, ndeshja e parë do luhet me 2 ose 3 tetor në Kazakistanin e largët dhe ajo kthimi 2 javë më vonë në Shkodër. I pranishëm në ceremoninë e hedhjes së shortit ka qenë përgjegjësi teknik i Akademisë Vllaznia Alban Neziri, i cili më sot ketë kontaktuar më njëherë me përfaqësuesit e klubit Astana për të marrë më shumë informacion lidhe me skuadrën e tyre, apo dhe detaje tjera që kanë të bëjnë me zhvillimin e këtyre dy ndeshjeve. Ndërkohë në Shkodër një short i tillë nuk është pritur dhe aq mirë. Përveç se largësia e madhe gjeografike, skuadra drejtuar nga Luan Zmiani nuk e njeh fare lojën e kundërshtarit, por kjo nuk do të thotë se Vllaznia 19 nuk do ketë pretendime në këtë kompeticion të rëndësishëm të futbollit të moshave. Fakti që ndeshja e dytë luhet në Loro Buriçi është një avantazh që duhet shfrytzuar, megjithatë nuk është asgjë nëse nuk vlerësohet si duhet ndeshja e parë, që do luhet në transfer.